Pas dy fitoresh mëse të merituara në një sezon sportiv, ata të Kupës së Republikës dhe Kampionatin Kombëtar të Basketbollit Shqiptar, ekipi i Teuta Basket, krenaria e qytetit Durrësak, është vlerësuar me titullin më të lartë, krenaria e qytetit të Durrësit. Në një ditë simbol, siç është dita e detarve, në Durrës është zhvilluar dje ceremonia ku ekipi i Teutës i është dorëzuar titulli më i lartë. Aktiviteti u zhvillua në sallën Black Box në shkollën e mesme artistike Jani Kukuzeli, ku morën pjesë drejtues të lartë të institucioneve të kulturës, njerëz të artit, dashamirës të sportit e të tjerë. Në emër të bashkisë së Durrësit, nën kryetari i saj, Hysen Mushketa, lexoi titullin e dhënë për ekipin Teuta, duke vlerësuar arritjet e tij. Është një nder dhe privilegj i madh për mua që në emër të shoqatës së Durrësit t'i dorëzoj ekipin basketbollit të Teuta. Shoqata e Durrësit ka fituar. Ja vëmë. Lumi të basketbollit të Teuta. Titullin e marrë. Emër të ekipit, Kristi Korea, kapiten i Teuta Basket, i cili në fjalën e tij falënderoi të gjithë pranishmit, veçanërisht ata që mundësuan dhënien e këtij titulli. Rafa Marko, falënderoj gjithë për prezencën tuaj sot që harxova pak kohë me tita juaj për të arritur këtë rezultat. Shoqata Durrësi Autokton vlerësoi me tituj dhe ekipin e futbollit Teuta dhe zotin Ahmet Myshku si futbollist dhe si arbitër ndërkombëtar në futboll pas vdekjes. Archile Gorea, presidenti i ekipit të Teuta Basket, u shpreh pas ceremonisë se ndihej mirë që vlerësimi erdhi për kontributin që ai ka dhënë për qytetin e tij, i cili në basketboll po shkëlqen si me ekipin e të rriturve ashtu dhe me të rinjtë dhe fëmijët. Ndihem shumë mirë, është atmosferë fitore, është atmosferë qytetarie, është atmosferë vlerësimi. Dhe në fushën e basketbollit ne kemi pas arritje, kemi marrë kupa, superkupa, kemi dalë madje të dytët në Ballkan. Gjë që s'e ka arrit asnjë ekip shqiptar, por këtë vit mendoj që ishte viti i basketbollit dursak, sepse është bërë një hap jashtëzakonisht i rëndësishëm cilësor, duke filluar që nga kalamajt e vegjël. Ke U16, U18, që pretendojnë për titullin kampion, U16 vajza, ekipi basketbollit që mori jo vetëm Kupën e Republikës, dhe kampionatin kombëtar, në mënë është një, jo vetëm një zinxhir i florit për qytetin e Durrësit, është një gjerdan i florit, por është edhe një rrugë që i premton shumë për të ardhmen. Dhe kjo të bëm të ndihesh mirë, sidomos në qytetin tatë, kur kontribo për qytetin tatë, kur ke solidaritetin dhe mbështetin e qytetarëve. A i e konsideroj si të merituar fitoren, dhe kur ajo vjen e merituar pa dyshim, nuk mungojnë vlerësimet dhe mirë njoja. Ekipi jonë soli atë që qyteti e priste për 66 vjetës. Dhe kjo në bëm të ndihemi mirë, të ndihemi të merituar, sepse ka dhe fitore që nuk janë të merituar. Por ne jemi të merituar në fitore tonë. Duke e cilësuar ekipin si krenaria e qytetit, për Gorean Teuta Basket moralisht ka qenë fituese. Ne moralisht
kemi disa vjet që ndjehemi kampion, pavarësisht nga ato që kanë ndodhur. Ne kemi qenë kampionët e Shqipërisë. Dhe kontributi që ne kemi dhënë në ngritjen e basketbollit shqiptar është jashtëzakonshëm. Dhe për këtë ndjehemi dy fish mirë, jo vetëm për qytetin e Durrësit, por edhe në rang kombëtar. Kapiteni i ekipit të UTA, Kristi Gorea, u shpreh se padyshim ky është një vlerësim që të bën të ndihesh mirë dhe emocionet janë të mëdha. Është një çmim, domethënë, shumë domethënës për të gjithë çunat, për gjithë ekipin, trajnerët, stafin drejtues, sepse tregon se kemi bërë diçka të mirë për qytetin, edhe kemi dhënë një kontribut të rëndësishëm në një fushë të caktuar të jetës shoqërore dhe kjo na bën të ndihemi mirë. Për të, emocionet ishin të shumëfishta, si lojtar, si kapiten, por dhe si qytetar i Durrësit. Normalisht ndjesit amplifikohen kur je lindur dhe i rritur në Durrës, je kapiteni i këtij ekipi, edhe humbjet janë më të vështira për t'u kapërcyer, ndërsa fitoret janë akoma dhe më të ëmbla. Edhe ky kampionat i fituar, siç e theksove edhe ti, ishte me të vërtetë qershi ambitor, edhe shpresoj që të kthehet në traditë dhe mos jetë një episod i izoluar në të ardhmen. Kryetari i shoqatës Durrësi Autokton, Abdullah Delialisi, u shpreh se ky ishte viti i Teuta Basket, ndaj dhe i propozoi bashkisë në emër të shoqatës titullin për ekipin. Sot e organizuam Fest Detit 2021, sepse kishte një ngjarje shumë të rëndësishme. Durrësi Teuta shpallet kampion mas 27 vjetësh. Është kampion i vendit. Po ashtu ekipi basketbollit fitoi Kupën e Republikës dhe kampion e vendit. Do të thënë një triplet e merituar e ekipeve të UTA, futboll dhe basketboll. Po ashtu një ngjarje e rëndësishme ishte edhe për ish futbollistin e Durrësit, Ahmet Myshkun, i cili ishte edhe një arbitër i shquar ndërkombëtar. Dhe organizuam këtë fest detin në nderim të këtyre ngjarjeve të rëndësishme. Për Kreshnik Leka, shef i klubit Shumë Sport është Teuta, gjithë ky sezon sportiv ishte i arirë dhe kur vinë trofet, emocionet janë të mëdha. Është një kënaqësi shumë e madhe, sepse që dalësh kampion normalisht është një arritje shumë e madhe, po është më e bukur se është pas 66 vitesh. Dhe kemi 5 vjet që mundohemi. Më në fund i arritëm, jo vetëm nuk është vetëm merita ime personale, se nuk dua të kemi një staf të madhë që në mbështesin, me mbështetin edhe të bashkisë Durrës, mbështetësi kryesor, shoqata të UTA Basket që përfaqësohet nga Zoti Gorea, ishte, më beson, ishte shumë e vështirë, po më në fundi arritëm. Për të, skuadra ka qenë në nivele të larta, është punuar shumë dhe kësolli dhe rezultatet. Kam 10 vjet që merrem me sport, me të lëmë më një modestinë e një mirë sportin edhe jam munduar dhe më në fundi arritëm. Ndoshta më qelloi dhe mua fati që ta marrën kampionatin mas 6 dekadës. Edhe basketbolisti Algerd Gjona i përcoli emocionet e titullit që pa dyshim e vënë në pozitë për të punuar edhe më shumë. Mundi gjithë vitit, lodhe gjithë vitit, kurorizohet me një trofe, është maksimumi që mund të arrijë një sportist, domethënë është kënaqësia më e madhe. Për ekipin e Teutës ishte gjithashtu shumë e veçantë pas 66 vjetësh u shpallën me erdhën trofeun dhe i Durrës. Dhe ne ndihemi akoma krenar. Është diçka shumë e veçantë dhe ne ndihemi edhe krenar, jemi edhe të privilegjuar për këtë ngjarje, domethënë është diçka shumë e bukur që kemi hyrë në histori. Gjatë shfaqjes u projektua dhe një dokumentar për rrugëtimin e ekipit të UTA, i cili këtë vit diti të bëj histori. Viti kaluar i përfshin nga pandemia.